Mungesa e bashkëpunimit midis autoritetit kombëtar të ushqimit në Lezhë dhe institucioneve vendore ka bërë që tregjet të jenë jashtë çdo lloj standardi. Ky fakt u bë i ditur nga drejtori i autoritetit kontrollit ushqimor në Lezhë, Lek Prendi, i cili deklaroi se në dhjetor të vitit të kaluar, pas një inspektimi të bërë në tregjet e qytetit, u konstatuan një sër problematikash, për të cilat u vu në dieni institucionet përgjegjëse për sigurinë ushqimore, ndërkohë që deri tani nuk ka pasur asnjë reagim. Situata ishte jo e favorshme për tregtimin në këto tregje dhe mbas inspektimit në gjithë rajonin ju drejtuam me një shkresë të gjitha njësive lokale, bashkive, që posedojnë ose kanë në një jurisdiksionin e vet këto tregje të hapura. Janë përcaktuar dhe janë theksuar të gjitha tmetat që janë vërejtur në këto tregje. Pritim për një përgjigje në shkresën e dërguar në vjetar. Pritim për një përgjigje. Në fakt nuk kemi marrë një përgjigje zyrtare, por megjithatë do të drejtohemi me një shkresë tjetër sepse temperaturat e larta po na takosin. Kjo neglizhencë i kushtoi shumë konsumatorit pasi me rritjen e temperaturave, ofrimi i ushqimit me origjinë shtazore jashtë çdo standardi rrezikon jetën e tyre. Mbrojtja e konsumatorit në qytetin e Lezhës, me sa duket, ka humbur në letrat e shkruara dhe të vendosura në sirtare dhe nuk i dihet deri kur.